Ditën e sotme do të flasim në programin Zyho Pozitiv për jetet sociale, por edhe ndikimin që ato kanë në sjelljen tonë, të njëkohësisht do të ndalemi edhe më gjerësisht tek pasojat e tyre në një plan më afatgjat. E për këtë arsye kam të ftuar në studio Rudina Bakalli, e cila shërben në Crew International si konsulente globale e strategjisë në departamentin digital dhe të inovacionit të Global Church Movements. Faleminderit shumë që je pjesë e programit tonë. Faleminderit për ftesën, është një kënaqësi edhe gëzim për mua. Rjetet sociale në kohët moderne duket sikur janë bërë një pjesë e pandare për ditëshmërisë tonë, angazhimeve, por padyshim që ato kanë efektet e tyre pozitive dhe negative. Çfarë mund të na thuash më tepër për këtë gjë? Atëherë, siç edhe e përmendët ju, rjetet sociale janë bërë një pjesë e pandashme. Ato janë pjesë e realitetit tonë të përditshëm dhe ne nuk mund ta shmangim, prezencën online. Sidomos në ditët e sotme, prezenca online është edhe një pikë pozitive në punësim. Ndoshta shumë njerëz nuk e mendojnë, por kompanitë të ndryshme, sidomos kompani serioze, kur kërkojnë për kandidatët e tyre, ka disa studime, ato kërkojnë një prezencë të personit në rrjetet sociale. Mm-hmm. Një prezencë jo të egzageruar, por asnjë prezencë që është i thjesht ke një profil por nuk je aktiv, nuk je kandidati i preferuar. Ndoshta dikush do të çuditej që kompanitë i shikojnë këto, por ja që shikojnë zyrat e burimeve njerëzore që punsojnë kandidatët e rinj dhe stafin e ri i shikojnë të gjitha këto. Gjithashtu bizneset, por to është një domosdoshmëri sepse sot nëse nuk ke një prezencë online, është sikur të jesh një biznes i fshehur që nuk të njeh askush. Gjithashtu nga ana e komunikimit ka shkurtuar distancat dhe na ka sjellë më afër me familjar, me miq e ka lehtësuar disi plagën e emigracionit. Informacioni është më i gjerë, përqasja ndaj informacionit, për shembull unë lexoj diçka e ndaj dhe ti duke qenë në kontaktet e mia do të lexosh atë që ndryshe ndoshta nuk do ta kishe gjetur, një artikull të caktuar, por kjo ka siç ka anët pozitive, ka anë negative sepse ti mund të ekspozohesh ndaj fenomeneve negative, fenomenet negative janë më të zmadhuara, bullizmi është më i zmadhuar, negativiteti është më i zmadhuar, kriticizmi të vjen në një val shumë të zmadhuar e përjeton mlefin e të tjerëve në një mas shumë të zmadhuar sesa në jetën e përditshme. Gjithashtu janë edhe probleme të tjera që mund t'i cekim pak më vonë, që janë nga ana negative si rritja e pakënaqësisë në jetën e një personi, rritja e depresionit, izolimi, agresiviteti të disa, edhe një lloj, por është më shumë një lloj pakënaqësie brendshme diçka sikur ky tensioni për të arritur një standard të caktuar, për të qenë i pëlqyer, për të tërhequr vëmendjen, është sikur të gjithë ke një tund të madhe në skenë edhe secili po përpiqet të tërheqë vëmendje. Edhe sjell një lloj pakënaqësie nëse ti nuk arrin atë vëmendje që ti mendon se ke nevojë. Ditët e sotme në fakt rrjetet sociale janë të përdorura jo vetëm nga të rinjt, por mund të themi se të gjithë i përdorin ato. Kush duhet na i mësoj limitet? Siç e përmendë, janë jo vetëm të rinj, sidomos për shkak të pandemisë, tani ti shikon gati të gjithë, domethënë të gjitha grupmoshat, moshat e treta kryesisht, sepse janë izoluar për shkak të pandemisë dhe lavdi Zotit për mundësinë e rrjeteve sociale sepse unë nuk mund ta mendoj, jeta do ishte paralizuar komplet nëse nuk do të kishim internetin sa shumë po zhvillohet përmes rrjeteve sociale. Megjithatë për limitet, limitet i mësojmë vet, limitet i vendosim vet, edhe është nevoja për mirë informim. Sa më shumë informacion që kemi, sa më shumë lexojmë ose dëgjojmë, aq më mirë ne vendosim për të vendosur kufit të caktuar sa dua unë të shfaq. Sa dua të jem prezent, edhe çfarë dua të projektoj, çfarë dua të marr, si dua ta kaloj kohën time në rrjetet sociale dhe pse më shërbejnë ato. Dhe të gjitha këto nuk mund t'i vendos dikush tjetër për mua. Unë jam personi që duhet t'i vendos këto për veten time. Duke bërë pyetjet, a më duhet, a më shërben, pse më shërben, çfarë është e mirë dhe a është e mirë. Në çdo gjë që bëjmë gjithmonë duhet të pyesim pse më shërbejnë. Pse po e bëj, pse po e ndaj një mendim të caktuar, pse po e postoj këtë foto, ose kush po është si më shërben dhe ju përmendet afat gjatë, çfarë efekti mund të ketë afat gjatë, sepse diçka që mua mund të më duket shumë e lezetshme ose për të qeshur, ndoshta mund të më prish punë së pas nesër kur punën si im ta shoh ose në një intervistë pune, ose një moment le të themi gjakmtësie ose mllëfi kur unë zbraz gjithë mllëfin tim ndaj situatës politike, ndoshta kur unë aplikoj për një vizë, nëse unë kam shprehur pa vetë kontroll zemrimin tim rreth një situate ose fenomeni të caktuar,
atëherë ndoshta kjo do më penalizojë dhe këto nuk janë për të patur frikë, këto janë për të qenë të mençur. Nuk janë për të qenë hipokrit, sepse ne duhet të punojmë së brendshme këto gjëra negative që shfaqen jetën tonë, por ideja është që të jemi shumë të mençur dhe të matur. Rjetet sociale pa dyshim që ndikojnë edhe sjelljen tonë. Ato mund ta kushtozojnë ose edhe mund të përcaktojnë sjellje të caktuara, jo vetëm tek të rinjtë, por ashtu si e përmendëm tek të gjitha grupmoshat. Cili është ndikimi që ato kanë tek sjellja jonë? Unë përmenda pak atë që psikologët kanë vënë re, është që ka një shtim të depresionit, të shkallës së depresionit, ka një shtim të shkallës së izolimit, ka një shtim të pakënaqësisë, ka një shtim të vetvlerësimit të ulët, është të shtuar një lloj obsesioni me paraqitjen e jashtme që vjen kryesisht nga Instagrami, sidomos tek vajzat e reja, jo se djemt janë të paprekur ndaj kësaj, por kryesisht vajzat. Për shembull, një fenomen që shikoj tani që duket sikur nuk ka lidhje, por vjen për shkak të presionit në rrjetet sociale, është përdorimi vend e pa vend i facetave. Shumë të rinj janë duke preferuar vendosjen e facetave për një buzëqeshje sa më të bukur, që është një gjë shumë e bukur, por pa menduar për dëmtimin afatgjatë që i shkaktojnë dhëmbëve të tyre natyral, ndoshta nuk ka asgjë të keqe, domethënë drejtimi konstrukti tyre që i bën ata unik, ndoshta një dhëmb pak i zhvendosur që i bën ata unik, por që për shkak të rrjeteve sociale, fotove në Instagram, bukur, të dukurit bukur, ose mbi pesha, vajtja, obsesioni me palestrën, nuk jam kundër palestrës për në mbajtur të shëndetshëm, po gjithmonë motivi, dhe rrjetet sociale e kanë shtuar këtë presion për të qenë të pranueshëm fizikisht dhe kush e vendos, më thënë këto e vendosin like-et ose ajo që ti merë nga rrjetet sociale. Me gjitha të, ne jemi vetë ata që duhet të vëmë kontrolin, se unë nuk mendoj që rrjetet sociale na detyrojnë disa sjellje të caktuara, edhe pse jam dakord që nxisin agresivitetin, nxisin zemrimin, nxisin mlefin publik, sepse gjithçka zmadhohet. Do të thonë, një fenomen, një lajm kur bëhet i madhe, kur futen shumë njerëz dhe kur ti lexon momente negative, ti përfshihesh aty dhe fillon edhe nxit mlefin që është brenda teje. Kështu që nuk është një ambient i shëndetshëm, është e pamundur që ti le temi të hash një ushqim të prishur edhe të mos helmohesh, ose të mos ndikohesh prej saj. Kështu që në këtë aspekt, megjithatë, kam përshtypjen që më shumë nxjerrin në pa atë që është brenda nesh, edhe duhet të jetë një alarm për të menduar çfarë po nxjerr unë, çfarë po reflektoj dhe çfarë po nxjerr. Dhe nëse ajo që po del prej meje nuk është e pastër, nuk është e shëndetshme, nuk është e vërtetë e virtytshme, atëherë unë duhet të punoj. Duhet të punojmë me vete dhe si të krishterë, ne duhet të punojmë me këto gjëra dhe të shohim, sepse jemi duke operuar në atë që ne quajmë mish, jemi duke operuar në natyrën njerëzore, në natyrën e mëkatit, jo në atë një njeriu që ka një identitet të ri në Jezusin dhe është ndryshe nga të tjerë dhe operon nga dashuria për tjetrin, nga respekti për tjetrin dhe jo nga urrejtja apo nga smira, nga xhelozia, nga të menduarit për më të keqen, por nga ajo që themi duhet të afërmim por si veten tënde. Një tjetër fenomen i cili është mjaft i përhapur në rrjetet sociale është shantazhi apo kërcënimi. Çfarë mund të na thuash në lidhje me këtë? To janë fenomene ndoshta pak më të shfaqura në persona publik. Jo në jetën e përditshme, mendoj janë më të rralla, megjithatë ndodhin dhe ndodhin për shkak të pakujdesisë, ndodhin për shkak të përfshirjes në grupe të caktuara, për shkak të bashkëbisedimit me të panjohur, sidomos në të rinj ose në fëmijë. Ekspozimi ndaj vendeve, grupeve që janë që kanë rrezik, që kanë persona, le të themi që kanë qëllime jo të mira, prandaj duhet shumë kujdes me kë po flet, dhe duhet të kesh shumë kujdes se kujt po ja tregon dhe çfarë po tregon. Edhe duhet një lloj urtësie për të mbajtur ato parametrat e shëndetshëm të privatësisë që nuk të cënojnë ty. Në mënyrë që mos të japësh informacion pa nevojshëm ose informacion që të vën ty në pozicion, për shembull, të fëmijët, është në mos japin informacion për adresën e shtëpisë ose për familjen, mirëse fëmijët nuk duhet të jenë në rrjetet sociale dhe o do thosha të rinjt më shumë, adoleshentët, por për një fëmijë në mënyrë kategorike ai nuk duhet të jetë në rrjetet sociale. Dhe unë e them me keqardhje që shumë herë na kontaktojnë në faqet që kemi, na kontaktojnë fëmijë. Kështu që prindi është i pari që kontrollon kur vim te fëmijët, kurse te të rinjt dhe adoleshentët duhet të jenë të kujdesshëm. Duhet të jenë shumë të kujdesshëm me kë po flasin, në çfarë grupe po postojnë dhe çfarë po postojnë. Edhe rrjetet sociale ti mundsojnë të gjitha parametrat e sigurisë ti i vendos, ja vlen të marrësh kohën edhe të ti gruposh, edhe të vësh
për teg, më e mirë është mos i japësh lejen, të më thonë që dikush mos të të teg pa patur lejen tënde. Që jo gjithë kush mund të postoj në timeline-in ose wall-in tëndë, por që kërkon një leje dhe ti e vendosë. Pra i administratori i profilit tënde i faqes tënde mos lejo të tjerët që të përfitojnë nga ty. Është si në shtëpi, ti nuk i lë dyert hapur, okej, e lë një dritare hapur kur e di që dikush nuk do kërcej dhe nuk do futet brenda. Në jetën e përditshme ne i kemi masat e sigurisë, e kemi sensin e sigurisë dhe këtë sens duhet ta ushtrojmë me urtësi edhe në rrjetet sociale. Studimet e ndryshme kanë treguar se rrjetet sociale i bëjnë njerëzit të ndihen më vetëm. Pavarësisht se mund të kenë shumë followersa, mund të kenë shumë friendsa në Facebook apo Instagram, sërish ndihen vetëm. Cila është kjo arsye? Sepse rrjetet sociale krijojnë një imazh, një iluzion të shoqërisë, krijojnë një iluzion të qenurit të pranuar, e na gënjen mendja se çdo gjë që postojmë ne do të mirëpritet, edhe çdo gjë do na sjell më shumë shok ose më shumë shoqe, por nuk është e vërtetë, sepse edhe në jetën e përditshme, në jetën offline, se nuk po them që jeta online nuk është jeta e vërtetë, ne jemi të njëjtit njerëz, por varet ekspozimi. Çfarë ekspozojmë dhe kujt po ja ekspozojmë. Le të themi në një klasë ne nuk kemi të njëjtën lloj marrëdhënie me të gjithë klasën dhe ne nuk ja themi të gjitha gjërat të gjithë klasës ose të gjithë kolegëve. Kemi një grup të vogël njerëzish me të cilët ne ndihemi më rehat dhe bëjmë ato bisedat e zemrës. Dhe kjo ka humbur sepse rrjetet sociale kanë krijuar një lloj mbingopje ose një lloj ngopje të parakoshme, është si personi që ka uri, por nuk po pret që të bëhet dreka. Dhe bën një kompromis, fut në gojë diçka të shpejt, një orë para drekës dhe i ka prerë oreksin. Edhe në këtë mënyrë nuk po ushqehet shëndetshëm dhe është i njëjti paralel në anën shoqërore. Do të thonë me ato postimet që bëjmë, ato like-et që marrim ose komentet që marrim, ndoshta jo nga njerëzit më të ngushtë, na pret oreksin për atë komunikimin që duhet të ndodhë në jetën e përditshme, me një kafe, me një vizit, me një drek, me një dark, ose me një vizit dikund, me një, ku di unë, një shkuarje në kinema, ose një aktivitet tjetër, ose lojra, le temi të dalësh, të luash, ku di unë, futbol, volejbol, me gjithë se s'kemi shumë mundësi tani, po çfarë do të ishte një aktivitet social që e kemi pas bërë më përpara dhe që është shkëputur sepse ndihemi të ngopur, ndihemi sikur un kam takuar mjaft njerëz, se kemi qenë gjithkohon duke folur, duke lexuar, duke marrë informacion, një komunikim që ka prerë oreksin për atë që është më shëndetshme. Në fakt, ne si të krishterë duhet jemi ndryshe, ju e përmendët edhe më sipër, si të jemi ne dritë në rrjetet sociale. Atëherë, nëse ne nuk jemi dritë në privatësi, nuk mund të jesh dritë në publik. Edhe rrjetet sociale, siç e thash dhe më parë, që nuk mendoj që na shtyn, nxjerrim më shumë nxjerrim në pa. Dhe mendoj që si të krishter nxjerrim në pa jetën tonë të brendshme. Në rrjetet sociale, mënyra si flasim, mënyra si komunikojmë, mënyra si përgjigjemi dhe mënyra si përgjigjemi njerëzve negativ, faktikisht janë indikator të jetës sonë shpirtërore, edhe gjendjes sonë shpirtërore. Nëse ne nuk jemi duke ushqyer, nëse nuk jemi duke peruar në njeriu në ri që jemi, atëherë do dali në pa natyra jonë mëkatare, do dali në pa zemrimi, do dali në pa mlefi, thashethemet, gjykimet, por shumë mendoj që është e pa tolerushme për ne si krishterë sharjet që lexoj kundër personave të caktuar, publik, jo publik, kundër pastorve të ndryshëm, sepse një pastor del në një emision edhe un kam mendimin tim, a duhet të dalë ose nuk duhet të dalë dhe fillon një mlef, kjo është e patolerueshme dhe është mëkat. Domthonë duhet i vëmë emrin e dur, sepse ajo që shkrimi na mëson është nëse ke diçka kundër dikujt, atë shko tek më tek personalisht, ti mund të shkruash një mesazh nëse nuk ke mundësi që ta takosh, mund të shkruash një mesazh personal edhe të shprehësh le të themi atë shqetësim që ti ke, sepse ideja është a don që ta kryqëzosh atë person, don që ta dënosh, ta gjuash me gur, apo don ta fitosh. Gjithashtu do thosha për drejtuesët dhe pastorët që jo të jenë kontrollues, por keni një sy ndaj antarëve të familjeve tuaja të besimit, ashtu siç ne kemi një sy ndaj fëmijëve tan për përqasjen e tyre në rrjetet sociale dhe i ndihmojmë që të mos shkojnë drejt asaj që është e gabuar. Keni një sy, jo për t'i kontrolluar, nuk po them të bëjmë Big Brotherin tani, por keni një sy dhe të kemi një kujdes në atë dashurinë tonë
për t'i ndihmuar që të tërhiqe, në më mos të le të dalë burimi ujë ëmbël nga zemrat tona dhe jo ujë i hidhur. Dhe kur e them këtë, jemi të gjithë një proces rritjeje. Jemi të gjithë një proces rritjeje dhe në fazat të caktuara ne shprehim atë gjendje ku jemi, duam apo nuk duam. Duke qenë se jemi në fund, cila do të ishte një këshill për të gjithë të rinj në lidhje me rrjetet sociale gjithmonë? Atëherë, këshilla ime e parë është identiteti yt nuk është ajo çfarë ti projekton në rrjetet sociale. Identiteti yt nuk varet nga ajo që thonë të tjerët. Ki shumë kujdes nga ajo që shpreha, nga presioni që vjen për të bukurën, se çfarë është e bukur, në mënyrë që të mos dorëzosh dhe të marrësh vendime bazuar mbi kritere të caktuara, mbi standarde të caktuara të bukurisë, që qoftë me peshën, paraqitje të jashtme, që çojnë pastaj në vendime drastike që mund të kenë efekte afatgjate në shëndetin tonë, siç janë operacionet plastike, siç janë, unë thash, vendosja pa nevojë facetave ose dobësimi i panevojshëm dhe gjëra të tjera. Gjithashtu ki kujdes me kë bisedon, me kë shoqëron, kë pranon në kontaktet e tua, ki shumë kujdes mos druaj të heqësh disa njerëz, ti fshish nga kontaktet e tua, nëse shikon që kanë një sjellje agresive ose janë duke keqpërdorur informacionin që ti po poston ose janë negativ ose agresiv ndaj teje, kufizoj. Nëse s'don ti heqësh, unë do thosha hiqi, edhe mund të bisedosh. Unë ka pas raste që më është dashur të heq nga kontaktet e mia dhe kam biseduar me personin, kam thënë më vjen shumë keq, por mendoj që është më mirë. Kjo duket një masë shumë drastike, por na çonte të dy personave në rrjedhjet e gabuara, domethënë edhe është harxhim kohe. Tani të rish të sqarosh për një koment që ose një status, një sekond që ti e shkruan, të rish pastaj një javë, dy javë, tre ditë ku dëgjon gjithë ditën duke sqaruar një person, nuk ja vlen. Nuk ja vlen, prandaj sa më shumë, domethënë ki mendjen kur poston, çfarë poston, edhe siç thash edhe një herë, jo nga ideja e frikës opinionit të tjerëve, o bo çfarë do mendojnë të tjerët për mua, por nga mençuria për të mos i krijuar vetes probleme të panevojshme që do kërkojnë kohë për t'i zgjidhur. Ose siç ka ndodhur një sherr që ka ndodhur në rrjetet sociale, është mbartur dhe është përshkallëzuar në jetën e përditshme dhe janë vrarë. Për shumë mes adoleshentëve ka ndodhur, për një fjalë në rrjetet sociale ka përfunduar në një krim, në një vepër penale dhe iku gjithë jeta jote. Për çfarë? Vetëm për shkak të mungesës së vetkontrollit. Kështu që përdor ato mundësit settings, domethënë që janë të administrimit të profilit tënd, gjithmonë mendo afatgjat, a do doje kur të jesh nën, kur të jesh, ku di un, një avokate, a do duhet të ishin këto? Domethënë ki kujdes dhe mendo më afatgjat në lidhje me atë që projekton në rrjetet sociale dhe gjithmonë mendo atë duhet. A është e nevojshme, a është e dobishme, a është e virtytshme dhe a ka ndonjë vlerë të mirë. Rodina, unë të falenderoj shumë që ishe pjesë e programit të mëngjes dhe faleminderit për të gjitha këshillat e tua. Shumë faleminderit, Angela, për ftesën, ishte kënaqësi.